Ky është një koment që shkon të pej veshjes time institucionale. Natyrisht mund të them që do të ishte mirë që problematikat e një partie politike të zgjidhen brenda për brenda gardit të partisë, por në fund fundit për këtë arsye janë kur është rasti, janë gjykatat, janë institucionet që vendosin mbi konflikte edhe të brendshme të një familje edhe politike dhe nuk ka asnjë problemi në këtë mes. Fund fundit është çështja e tyre. Mirë do ishte ta kishin zgjidhur ndryshe, nuk e zgjidhën. Ndodhi kjo. Arritëm në këtë situatë. Pa ju futur ende edhe një herë brenda institucionit, ju bët një dhat një mendim tuaj në ditët që diskutohej çështja e regjistrimit apo jo të Partisë Demokratike, një perceptim tuaj personal. Jeni ende i bindur se zoti Ali Beaj nuk mund ta përfaqësonte si kryetar Partisë Demokratike? Po, jam i bindur, sigur se thash, në lidhje me vendimin që ka marrë. Zoti Ali Beaj ka gjithë legitimitetin si në kryetar i Partisë Demokratike. Si till, ai ka legitimitet që në emër të Partisë Demokratike të ndërtoj raporte dhe marrëdhënie me institucione të tjera. Edhe këtë nuk e di nëse është kështu apo jo. Po e prezumojmë kështu, po kur vjen puna tek përgjësia e ati që do duhet të marri për të regjistruar një parti politike si subjekt zgjedhor, në këtë rast, vlerësimi im ka qenë dhe vazhdon të mbetet, edhe pse jam bindur dhe i detyruar për t'ju bindur vendimit të një organit tjetër, ai nuk e ka patur këtë atribut. Ky atribut është i kryetarit të partisë politike. Mund të delegohen disa kompetenca të kryetarit partisë politike edhe në procesin e regjistrimit të partisë si subjekt zgjedhor, po ka disa përgjegjësi të cilat nuk mund të delegohet. Tashmë KAS vendosin ndryshe dhe kolegji zgjedhor vendosin ndryshe, do duhet që nga tani e në vijim, do duhet ta lexojmë kështu të gjithë të respektohet ligjin, edhe pse brenda për brenda nesh bindja është ndryshe. E qartë. Megjithatë ka nisur tashmë një tension i shtuar politik në prag të zgjedhjeve të 14 majit, ndoshta nuk është hera e parë, e shoqëron këto tensione procesit zgjedhor, jemi mësuar disi, po sa e ndikon kjo situatë punën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve? Në fakt, marrëdhënia e institucionit KQZ-s me partitë politike ka qenë marrëdhënie shumë e mirë, konstruktive, plas për zgjedhjet e 2021-shit, për zgjedhjet e pjesëme të marsit 2022, po dhe për zgjedhjet që po përgatisim. Nuk mund ta them që te i këtij momentit të regjistrimit të Partisë Demokratike si subjekt zgjedhor, që këto marrëdhënie janë karakterizuar nga probleme. Marrëdhëniet i kemi të hapura, bashkëpunuese, profesionale me të gjithë spektrin politik.